Sali Berisha i përmendi vdekjen Edi Ramës. Deklarata të forta ka ndalë nga ish-kryeministri Sali Berisha mbrëmjen e djeshme i ftuar në një studio televizive. Përpos situatës politike aktuale, ai ka komentuar dhe një ngjarje të para shumë viteve. Ish-kryeministri ka komentuar mbrëmjen e djeshme deklaratën e bërë para pak viteve kur u shpreh se nëse Rama në 21 janar nuk do të përmbahej, nuk do të ishte gjallë. Duke i qëndruar deklaratës së bërë në 2016, Berisha ka thënë se ai nuk do ta braktiste kur zyrën, pasi aty ishte një flamur dhe ai nuk do të lejonte asnjë person të futej në kryeministri. Unë nuk imagjinoja kur të largohesha nga zyra. Ajo zyrë e kishte një flamur aty dhe unë do të rria. Unë isha i detyruar dhe nuk braktisja kur zyrën, do të qëndroja në detyrë. Asnjëri s'mund të futej në kryeministri kur unë isha aty. Jam plagosur 120 policë. Përse nuk erdhi të nesër me Rama? Nuk lëvizja unë nga zyra. Policia në mënyrë absolute nuk ka përdorur asnjë lloj arme, e përdori garda, ka thënë Berisha. Ky qëndrim i Berishës duket paksa paradoksal, pasi ndërkohë që opozita përmes protestave kërkon largimin e Ramës, ish-kryeministri vetë thotë se ai në 21 janar nuk do të largohej nga zyra në asnjë mënyrë.